Njoftim, ndërmarrje për përpunim, shitje, gravirim si dhe riparim të stolive prej ari Akshi Gold Gostivar ka zgjeruar kapacitetet e veta edhe jashtë kufive të Maqedonisë. Fal kualitetit të prodhimeve dhe besimit të fituar nga konsumatorët, stolit e arit të Akshi Gold do të mund t'i gjeni edhe në Therizaj. Kjo për shkak të interesimit të madh që banorët e Kosovës kanë treguar për stolit e Akshi Gold. Ata që një herë kanë vizituar Akshi Gold janë bërë konsumator të rregullt, sepse gjithnjë kanë ngelur të kënaqur me mallin e bler. Çdo stoli në këtë dyqan është e kontrolluar dhe vulosur nga shenja identifikuese e cilësisë dhe garancionit të plotë se nuk zbardhet kurrë. Fal përvojës më së 10 vjeçare dhe punës profesionale, Akshi Gold është dyqani më i kërkuar për stoli, të cilat nuk dallojnë as pak nga ari i vërtet. Në Therizaj e gjeni në rrugën Dëshmorët e Kombit, hapja Sulemne më 20 qershor.